Gjyqi i Ish-Presidentit Trump në Washington përkon qëllimisht me mesin e Fushatës Presidenciale. Gjykatësia Federale e çështjes kundër Ish-Presidentit Donald Trump në Washington vendosi 4 marsin e vitit të ardhshëm citata në fillimit të gjyqit ndaj tij lidhur me akuzat se u përpoi të përmbysta rezultatin e zgjedhjeve të vitit 2020. Kjo do të thotë se gjyqi do të zhvillohet në mesin e fushatës për zgjedhjet presidenciale të vitit 2024, ndërsa zoti Trump kryeson mes kandidatëve republikanë. Avokatët e ish-presidentit Donald Trump u rikthyen të hënën në Washington për të marrë pjesë në një seancë paraprake në cilën u përcaktua 4 mars i vitit të ardhshëm si data kur do të nisë gjyqi lidhur me dyshimet se ai u përpoi të pengonte transferimin paqësor të pushtetit në 6 janar të vitit 2020 në Kapitol. Avokatët e zotit Trump nuk pranuan të komentonin për zërin e Amerikës, po u shprehën shkënjyer nga gjykatësia e çështjes Tanya Chutkan. Ata kishin propozuar që gjyqi të shtyhej deri në prill të vitit 2026, pas zgjedhjeve presidenciale të nëntorit të vitit 2024. Prokurorët kishin kërkuar që gjyqi të nisë me 2 janar të vitit tjetër, ndërsa juria të zgjidhen në dhjetor. Eksperti Alan Lichman i tha Zërit Amerikës se beson se gjykatësia Tanya Chutkan është një gjykatëse e fortë që mori një vendim të zgjuar. Ajo renditi një sër argumentash të mira që opinioni publik duhet të di para zgjedhjeve nëse zoti Trump është apo jo fajtor në lidhje me këto akuza vërtet serioze, tha Alan Lichman, historian mbi presidentët dhe profesor në Universitetin Amerikan. Njohuri e madhe në Washington votoi për të ngritur akt pati ndaj zotit Trump për fshirë akuzat për komplot kundër Shteteve të Bashkuara.